Panik në fluturimin e Qatar Airlines, 14 vjeçari ngre në këmbë avionët luftarak të Mbretërisë së Bashkuar me një gënjeshtër. Një djalë po ndihmon një hetim policor, pasi një kërcënim i rrem ju bë një aeroplani që po shkonte drejt aeroportit të Manchesterit. 2 tifon u ngritën nga Koninski në Lincolnshire të premten për të kapur fluturimin e Qatar Airlines, pasi ai u kërcënua nga ajo që rezultoi të ishte një mashtrim, tha Ministria Britanike e Mbrojtjes. Menjëherë, pasi Boeing 777 fluturimi 23 nga kryeqyteti Katari Doha hyri në hapësirën ajrore të Mbretërisë së Bashkuar të premte në mbrëmje, ai u kap nga aeroplanët luftarak mbi Nottingham. NATS i shërbimet kombëtare të trafikut ajror tha se mori kërcënim rreth orës 6 dhe shkaktoi një përgjigje që përfshinte policin, forcat ajrore dhe autoritetet e aeroportit, por shoqërimi i tij u anullua para se fluturimi të arrinte në Manchester. Aeroplani u ul në mënyrë të sigurt dhe policia tha se nuk kishte kërcënim për pasagerët ose ekuipazhin. Policia e Greater Manchester tha se një djalë 14 vjeçar nga Bolton, i cili nuk ishte në bordin e fluturimit, po ndihmon oficerët me hetimet e tyre. Kryeinspektori Geri Homa tha se mashtrimi ishte krejtësisht i papranueshëm dhe çdo shqetësim sigurie i raportuar u trajtua jashtëzakonisht seriozisht nga forcat e rendit. Ai shtoi se thirrjet mashtruese mund të shkaktojnë ndërprerje të konsiderueshme, të devijojnë burimet jetësore të shërbimit të emergjencës dhe të krijojnë shqetësim të panevojshëm për pasagerët, ekuipazhin dhe publikun e gjerë. Për fat të mirë, ky incident përfundoi në mënyrë të sigurt, por bërja e raportimeve të rreme nuk është shaka dhe mund të ketë pasoja serioze. Ne gjithmonë do të jetojmë incidentet e këtij lloji në tërësi dhe do të ndërmarrim veprime të forta aty ku janë kryer vepra penale, tha ai. Një zëdhënës i forcave ajrore tha se nisi një alarm reagimi të shpejt për një fluturim të Qatar Airlines, i cili po shkaktonte shqetësim tek autoritetet civile. Incidenti u zgjidh dhe avioni ul në mënyrë të sigurt në aeroportin e Manchesterit, shtoi forca. Ekipet toksore të emergjencës pritën, ndërsa aeroplani ul, por ai u detyrua në mënyrë të sigurt drejt portës së tij, duke mbërritur në orën 7:45 të mbrëmjes. Një zëdhënës i Qatar Airlines tha se fluturimi 23 i u sigurua një shoqërues për një pjesë të udhëtimit të tij para uljes, pas një njoftimi sigurie nga autoritetet e Mbretërisë së Bashkuar. Në asnjë moment avioni nuk ishte në rrezik dhe operacionet normale vazhduan në bord gjatë gjithë kohës. Fluturimi u ul në mënyrë të sigurt dhe të gjithë pasagerët dhe ekuipazhi zbritën pa incidente, shtoi ai. Siguria dhe mbrojtja e pasagerëve dhe ekuipazhit ton mbetet përparësia jonë më e lartë. I falenderojmë pasagerët tanë për mirë kuptimin e tyre, theksua ndër të tjera.